Përshëndetje. Sot avokatët e presidentit të Partisë së Lirisë, zoti Kujtim Cakani dhe zoti Gylsen Zhlima, të mbështetur në prova ligjore dhe dëshmi zyrtare të dhëna nën betim, rikonfirmuan qartësisht para opinionit publik vendas dhe atij ndërkombëtar se ndaj presidentit të Partisë së Lirisë, zotit Ilir Meta, ekziston zero fakt apo provë penale për gjoja përfshirjen e tij në çështjen Qes-Dia. Në funksion të transparencës maksimale, sot u publikuan dëshmit e dy përfaqësuesve çek më të lartë të Qesit, zotit Josef Hesek dhe shefit të tij Thomas Pleskaç, të cilët në dëshmit e dhëna para prokurorëve shqiptar kanë mohuar përfshirjen e presidentit Meta në aferën Qes-Dia. Konkretisht, në dëshmin e zotit Josef Hesek, dhënë nën betim, ju lutem regjis dokumentin numër 1, më 20 dhjetor të vitit 2011, para prokurorit, një provë të cilën prokurorët e Spakut u përpoqen ta fshehin për një kohë të gjatë, deri në seancën paraprake, kur e kuptuan që mbrojtja e dispononte këtë provë ligjore. Pra në këtë dëshmi, zoti Hesek nuk e përmend në asnjë rrethan emrin e zotit Ilir Meta dhe të askujt tjetër. Zoti Hesek në dëshminë e tij pohon të vërtetën e vetme se kontakti i Qes me Dian është rekomanduar nga kompania MMM Dia e Washingtonit me argumentin, ju lutem dokumentin 2, se sipas tyre kishte përvojë në mbledhjen e borxheve në të gjithë botën në vlerë për rreth $4 miliard, pa haruar edhe referencat për disa punë që sipas tij po bënin në Çeki. Konkretisht, i pyetur se si është kontaktuar me Dian për lidhjen e kontratës, zoti Hesek përgjigjet se rekomandimi është dhënë nga partnerët. Ne ishim duke folur me Mete, pra me Ministrinë e Energjisë, Ekonomisë dhe Tregtisë dhe partnerët për mbledhjen e borxheve. Pyetjes se a e kujtoni se cili ka qenë personi konkret që ka bërë propozimin për këtë shoqëri, zoti Hesek përgjigjet se nuk më kujtohet personi konkret dhe disa propozime kanë shkuar edhe në prag. Ndërsa në lidhje me kompaninë Dia, në përgjigjen e tij, ju lutem uleni pak më poshtë regjia, zoti Hesek përgjigjet se referencat që ato sollën nga Dia e Washingtonit ishin ato që na bën të lidhim kontratën. Në qoftë se jam korrekt, ata kanë thënë se kanë mbledhur rreth $4 miliard në të gjithë botën dhe kishin provuar teknologjinë e tyre si t'i mbritnin borxhet dhe përdorën disa referenca se po bënin disa punë edhe në Republikën Çeke si kompani amerikane. Pra në asnjë rast dhe në asnjë rrethan emri i zotit Meta nuk përmendet prej tij. Një tjetër provë e publikuar sot nga avokatët e presidentit Meta ishte edhe dëshmia e dhënë nga zoti Thomas Pleskaç, i cili ka qenë shefi i zotit Hesek në Prag, ku është marrë vendimi për lidhjen e kontratës Qes-Dia. Pikërisht në këtë përgjigje të tij me letër porosi dhënë Spakut, ai konfirmon qartësisht se nuk ka asnjë dieni
për do një lidhje, ju lutem dokumentit tjetër, pra nuk ka asnjë dieni për do një lidhje mes Ilir Metës, Qazim Tepshit, ish ambasadorit dhe zotit Kastriot Ismailaj. Konkretisht, i pyetur nëse i njihni shtesallësit shqiptar, Kastriot Ismailaj, Qazim Tepshi dhe Ilir Meta, nëse po në cilat rrethana jeni njohur, si kundër e shihni dhe nga përgjigja e parë, zoti Pleskaç thjesht tregon se e njeh zotin Meta për shkak të funksioneve të tij të ndryshme në qeverinë shqiptare, por kur i pyetur konkretisht se a mund të tregoj se çfarë di ai mbi marrëdhënien mes këtyre tre shtetasve, ai përgjigjet: nuk jam në dieni të asnjë marrëdhënie mes tyre. Pra, është e qartë tani më se edhe kjo tjetër provë çmonton çdo lloj pretendimi apo qoftë edhe akuze nga ana SPAK për përfshirjen e zotit Meta në të ashtu quajtur çështje Qes-Dia. Më herët, avokatët e zotit Meta kanë faktuar në bazë të fashikuve të vetë SPAK-ut se politikani që përfshihet në aferën Qes-Dia është Dritan Prifti dhe jo Ilir Meta. Në 1 shtator të vitit 2010, kur bë marrëveshja Qes-Dia, ministri i ekonomisë, i tregtisë dhe energjisë ishte Dritan Prifti dhe jo Ilir Meta. Në tetor të vitit 2015, kur Dritan Prifti u kujtua në thonjza se kjo marrëveshje ishte bërë pa dijenin e tij, ai akuzonte zotin Meta duke ju referuar zotit Elvis Mataj. Por vetë zoti Mataj, drejtori i Dias, jo vetëm që në prokurori ka mohuar të jetë takuar apo të ketë patur komunikim me zotin Prifti që nga janari i vitit 2005, por në datën 16 prill të vitit 2014 e ka denoncuar si kundër mund ta shihni vetë Dritan Priftin si përfitues të kësaj afere. Tani më është e qartë si drita e diellit se hetimi 6 vjeçar ndaj presidentit Meta, i nisur nga kallëzues të rem dhe me probleme me drejtësinë, jo vetëm ka prodhuar 0 fakt penal kundër tij, por ka konfirmuar se standardet e këtij procesi po faktohet gjithmonë edhe më shumë se janë identike me standardet e rrëmbimit të tij kriminal dhe me standardet po aq kriminale të parapurgimit politik, ku zoti Meta në kundërshtim me ligjin, me kushtetutë dhe konventën europiane për të drejtat e njeriu, vijon të mbahet në kushtet e një izolimi ekstrem për më shumë se 18 muaj. Për çështjen Qes-Dia, i pari dhe i vetmi zyrtar që duhet hetuar dhe duhet marrë i pandehur është Edi Rama, i cili i fali 479 milion euro Qesit, duke i shkaktuar një dëm kolosal buxhetit të shtetit, por që afërmendsh as nuk hetohet dhe as nuk merret i pandehur nga prokuroria politike, edhe pse ka një padi zyrtare nga kontrolli i lartë i shtetit që vazhdon të flejë në prokurori. Procesi kriminal, fund e krye politik kundër zotit Meta, i urdhëruar botërisht nga Edi Rama nga tribuna e Asamblesë së Partisë Socialiste, nuk është asgjë tjetër, siç po konfirmohet në dritën e provave ligjore, nuk është asgjë tjetër vetëm një akt bandites nga drejtësia me regji për të mbuluar përgjegjësitë e drejtpërdrejta personale dhe shumë të rënda të Edi Ramës në aferat e përbindshme korruptive.
Drejtësia e vërtet do të vijë dhe askush nuk do mund t'i shmange dot transparencës dhe së vërtetës. Edi Rama dhe regjimi i tij do t'japin llogari përpara ligjit dhe popullit shqiptar dhe krimet e përbitshme të tij kur nuk do të amnistohen, si kundërshtë dhe përfshira e tij direkte në çështjen e Qesit. Faleminderit.